mundësinë. Dëshmi arsyesh. E dëshmi arsyeshëm. Më bështetur në provë. Mbi mundësinë e ekzistencës së një mase sigurie e cila nuk aplikohet mbi kryetarin e Bashkisë Tiranës. Megjithëse unë do të kisha dashur ta nisja në fakt edhe me ato që ke publikuar sot me përgjimet e dosjes Çyrbja, të cilat sipas teje kanë hedhur dritë qartësisht mbi njerëz brenda drejtësisë, brenda qeverisë shqiptare. Po, meqense dolëm me 4 nëntorin, Sonila, ku e bazon këtë informacion? Pa më thënë burimet. Nuk kam përcjell punën që po bën SPAK-u. Që do të thotë? Që do të thotë se zotrinë apo zonjët, njerëzit e nderuar që gjenden aty. Po. Kjo është era e dytë në fakt, kanë përcjell një kërkesë në gjykat. Për masë sigurie për një numër njerëzve të dyshuar për vepra penale. Po. Në këtë listë ndodhet edhe emri i kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj. Me gjithë përpjekjeve anemike të prokurorisë së posaçme për të mos u dorëzuar dhe për mos folur hapur, po e kemi dërguar dhe gjykata për të theksuar, për të shprehur me vendim dhe për të njoftuar opinionin publik. Unë ende jam tërësisht i bindur që as prokuroria dhe as gjykata e posaçme zyrtarisht nuk do të thonë jo për publikun. Kushdo që t'i pyes, ata as me shkrim, as përpara një kamere, nuk do të thonë ne nuk kemi dërguar kërkesë për masë sigurie. Ajo është aty. Nuk mund të them çfarë është më bukur. Po, dhe më herë, kjo histori e masës sigurisë. Kërkesë e parë, diku nga gushti mos gaboj. Atëherë në verë ka qenë. Që u mbajt rreth për 21 emra diçka e kësaj natyre, ku përfshi edhe emri i kryebashkiakut. Dhe atëherë ka qenë përfshirë dhe presioni politik, por edhe diplomatik. Ka qenë i asaj shkallë, i asaj natyre që të kishte një lloj tërheqje. Ka ndodhur kjo, gjurmët nuk mund të fshihen. Këtë herë është, këta mund të tërheqen këtë herë. Por nuk çmoj se do duhet një kamion për të fshirë dosjet. Dhe kjo është një pamundësi edhe fizike, edhe ligjore, por edhe morale. Mendoj se do të ketë një 5 njerëz atje të kujdesshëm që përgjigjen për shkujdesjen e këtyre të porositurve. Unë them që ajo është, ata bëjnë mirë dhe kjo nuk është dëshira jona të çojmë burr njerëz, por të njihemi me të vërtetë të cilat prokuroria posaçme me gjithë zigzaket, hollimet dhe kurrizën e krusur her pas here duhet të na i thotë. Hapur për ngjarje me interes të madh publik, për ministra, kryeministra, shkryeministra, për çdo funksionar publik që paguan nga taksat shqiptare, ata nuk duhet të heshtin për 5-6 vite apo më tepër. Elkier, ka rënë vesh të gazetarëve të kronikës